Turi elektorali i PDIU ka vjuar në njësinë administrative Gjoric, ku kandidatët për deputet të PDIU, Reme Lala dhe Lulzim Viçishta, janë takuar me banor të Gjoricës për të shpalosur programin e tyre elektoral. Në fjallën e ti, Lulzim Viçishta tha se do të jenë pranjush dhe se do të angazhohen seriosisht për hallet dhe problemet tuaja dhe se në parlament bashkë me kandidatën tjetër do të ngrim zërin tuaj për zgjidhjen e halleve dhe problemeve tuaja, si dhe bëri thirrje që më 25 qershor të votojnë PDIU. Kandidatja tjetër për deputete, Reme Lala, pasi falenderoi të pranishmit në këtë takim, u shpreh në fjalën e saj se Gjorica ka mjaft probleme dhe se çdo investim i nisur në këtë komunitet ka mbetur përgjysëm dhe se një nga premtimet e mia për më shumë shkolla, më shumë ujësjellsa dhe shëndetësi, ku së bashku do të kemi shumë projekte dhe se zëri im në parlament do të jetë për t'i dhënë fund abuzimeve që janë bërë prej vitesh me radhë. Ndaj më 25 qershor jepni votën tuaj për PDIU-n për rritjen e mirëqenies për ju dhe fëmijët tuaj. Po marrë në tu jo për të bërë politikën e madhe, jo për të formur për reforma të mëdha në arsimin e shëndetësi, as për të shpalosur programet politike. Ka marrë për me inzotim, se do t'jem pra çdo studenti, çdo të arsimuari, që mos marrin atë diplomën, po të shkoj aty ku i takon. Do t'jem afër çdo të sëmuri, do të ndjek vetë personalisht të rrugëtime e çdo kanali, çdo sjellësi, e do t'jem në forcën e mendjes dhe të shpirtit për ta ngritur zërin kudo e për t'u përfaqësuar atë. Mos shiteni e as mos vjeni, mos bëjmi pjesë intrigave dhe bazareve, të ndalojmë çdo kënd që do të përfitojnë në kurisë.